me rastin e ndarjes nga jetat e ish-kryetarit të klubit futbollistik Liria dhe FFK Sagim Bityqi, Federata Futbollit të Kosovës, Lidhja Rajonale e Futbollit të Prizrenit dhe Klubi Futbollistik Liria kanë organizuar mbledhje komemorative kushtuar figurës e të ndjerit Agim Bityqi. Pjesë e kësaj akademie ishin familjarë dhe të afërm përfarsues të institucioneve të ndryshme, bashkëpunëtorë, miq të ndjerit dhe qytetar. Kryetari i FFK Sagim Ademi tha se Agim Bityqi ishte personaliteti që i hodhi themelet e futbollit shtetëror të Kosovës në një kohë të vështirë për plot sfida e rreziqe. Bashkë me guximin, personalizmin dhe dëshirën e tij, ai bëri më të mirën që futbolli i Kosovës të kthehet në rrugën pas të gjitha ndarjeve, pas të gjitha përbuzjeve që i pat nga të gjithë dhe nga pushteti atëherëshëm. Ky poti guximin që ta kthej në aspektin shtetënor dhe të rregullt të futbollit. Pra unë sot humba mësuesin tim, po ashtu edhe kryetarin tim, i cili më kshilon të gjithë herë për futbollin, edhe kur isha në pozitat më të mire edhe në pozitat më të kësia, e kom pas thjesht një kritik jashtëzakonisht të mirë dhe një kritik jashtëzakonisht të dashur. Pra nda jo vetëm për mu, po për gjithë futbolin, ka qenë ai i cili regulatori, i cili edhe atëherë kur mes gjithë kujt ka pas disa të këqia ose disa ignime, ai ka qenë regulatori dhe ata keni përdorë si regulatorin të gjithmonë të futbollit. Kryetari i Prizrenit Mitaj Rasku ka tha se ndjerja Agim Bityqi me veprat e tij jetësore ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm jo vetëm për sportin, dhe njerëzit të tillë do të kujtohen gjatë nga brezat e rinj, theksoi ai. Ka qenë qetë, po punëtor, i cili kur nuk kemi vrejt me zë të ngritur, por i cili gjithmonë ka shtyp proceses për para, dhe gjithmonë ka qenë mbrapa fjallit të ti, dhe do ta kujtojmë si një njëri, si një prizrenas shembullor, i cili të gjithë punën që e ka bo, nuk ka bo për të marrë merita, po e ka bo pëse ka mendu se është mirë për Prizrenin dhe për sportin, edhe për Kosovën. Prandaj, neve na duhen njerëz të ti shembullor, që gjeneratët e reja ta marrin si shembull dhe të veprojnë si ata që kanë vepruar. Drejtori i klubit Liria, Xhandana, tha se ndarja nga jeta Agim Bityqit është një humbje e madhe për gjithë komunitetin sportiv të Kosovës, dhe sa i radhitet në figurat e rëndësishme të historisë më të re të shtetit tonë. Agim Bityqi betet një figurë e madhe e historisë më të re të Kosovës. A i priu armatës së mallet e futbolistëve në atë kohë që ishte tepër sfiduese, i vetë dishëm që me rezistencën aktive po hidhte të themelet e shtetësisë Kosovës, i palodhur në angazhimin sportiv, patriotik, të të kujtojnë për herë. Roli i tij, futbollin e Kosovës, betet i pakrahasueshëm për gjenerata e gjenerata. Shyqyri Çela, ish bashkëpunëtori të ndjerit në klubin futbollistik Liria, evokoi kujtime se çfarë kishte thënë Agim Bityqi kur kishte marrë lajmin për rënjen heroike të dëshmorit dhe ish futbollistit të klubit Prizrenas Përparim Thaçi. Pas rënjes së dëshmorit Përparim Thaçi, në një takim për kujtimor të vitit 98 me futbollistin asaj kohe, ai pa të thënë: "Djema, deri sot jemi krenuar me djersën që po e vdelë për jetësinë dhe shtetësinë e Kosovës. Tani që Rajaku i dëshmorëve, djersa ju u tha. Tash e tutje krenohemi me gjakun e derdhët për liri. Unë dhe shokët që punuam me te, jemi krenarë që jetuam dhe punuam bashkë. Ta kujtojmë me respekt figurën dhe veriptarin e të ndjerit Agim Bityqi." Në emër të familjes, një fjalë rasti ka mbajtur e bia Agim Bityqi Tarta. Kudo që ti ndodheshe, vendi agon të ditë të mbarë. A i gëzon të respekt nga si cili, kurse ne si familje gëzonim krenarimet të. Dhe ky organizim i sotëm është dëshmi për këto fjalë të lartë përmendura. Familja jonë, të afërmit dhe të gjithë dashamirët, sot ndjenjë dhembje. E falenderojmë Federatën e Futbollit të Kosovës, Komunën e Prizrenit, Klubin Futbollistik Liria,
për organizimin e këtij tubimi dhe për respektin e shprehur për babën ton Agim Bytysi. Pas akademisë komemorative, kortegji funeral me trupin e pajet të të ndjerit është nisur drejt varrezave të qytetit të Prizrenit, ku është dhënë lamtumira a fundit Agim Bytysit, i cili ndroi jetën ditën e shtunë në moshën 75 vjeçare.